shkruan Kimete Berisha. Është në pozitë të rënd, por bën si kur ka prirje speciale për zgjidhjen e problemit me Serbin. Eskapizmi është i mirë, i shka përderd mendimet anë e Katëran, prej tokës në qiell, kënaqesh, fol me personazhe të letërsisë, imagjinon veten si kur po jeton në një kohë tjetër dhe krejt po t'lusin, të largohesh nga realiteti, është ilaç për depresionin. Ikja nga realiteti dhe krijimi një realiteti imaginar, miri ka shkuar deri tash. Nuk janë harxhuar fjalët, por janë thënë të gjitha fjalët, dhe tash ka filluar të vërehet se po tallet. U bë si Julia Roberts tek ai filmi që para se të thoshte po, i braktiste burrat në altarin e martesës e i këtë rrugve të Los Angeles me duvak, në kërkim të lirisë individuale. Asociacionin e vërtet e mohon duke ofruar një asociacion personal që e di se nuk kalon. Po thot jo duke thënë po, po thot s'ka asociacion asi, duke thënë ka asociacion kësi, nuk ka ndarje të mirë. Nuk mund të ketë asociacion të mirë, quaj e si të duash. Asociacioni është ndarja e keqe e Kosovës, më i rrezikshëm është asociacioni, ndarja e serbëve nga institucionet e Kosovës, se sa lufta, se lufta e ka një fund, e asociacioni është si një bombe kurdisur midis Kosovës, nga i cili përjetësisht do të varë i paqja në Kosovë. Kryeministri Kurti po blen kohë në pritje të ditëve më të mira. E kuptoj, nuk është ide e keqe të blesh kohë derisa nuk hetohesh që po blen kohë. Atmosfera ka ndryshuar plotësisht, nga një dialog zyrtar i ftohtë, pa provokime dhe i distancuar nga ana e shqiptarve, në dhomat për varjen e së vërtetës dhe barazimin e viktimës me xhelatin në Bruksel, mbretëron cinizmi i kryeministrit Kurti. Buzëqeshja e tij si e vizatuar në letër në fakt është një qeshje tallëse dhe përsëritja e fjalëve të njëjta aq shumë, si hekurin që asgjë nuk mund ta shkatërrojë përveç ndryshku i tij. Ashtu edhe fjalët në dialog po shlyhen nga përsëritja e tyre në pafundësi, sikur fjala po e hap fjalën, si trupi i njerëzit pa ushqim, që pas 24 orëve fillon e ha veten, yndyrën e shndërron në ujë. Negociatat e gjata e kanë bërë dialogun qesharak, i kanë lodhur negociatorët, sidomos presidentin e Serbisë. Kryeministri Kurti nuk është lodhur ende sepse asnjëherë nuk e ka për një mend. Ti e kriminel, ti ke bërë gjenocid, ti e vrasës, ti je përdhunues. Hajde tash të merremi vesh për asociacionin. Nuk ka tragjedi më të madhe se sa të detyrohesh të merresh vesh me kriminel në dëmin tënd. Nëse e di që është vrasës dhe nuk e padit, kjo është tragjike. Kjo të bën vrasës edhe ty, pjesëmarrës në vrasje. Është gati-gati mitologjike, është grack, është fati i më i rënd. Dikush duhet i thotë jo negociatave me vrasësit e shqiptarëve, ku mund të ketë marrëveshje mes viktimës dhe xhelatit. Në mes të ishte burgosurit dhe ati që e ka burgosur, pas një faj. Si mund të ke dialog me atë që ta mohon lirin? Bëhe ka dështuar, problemi i shtetit të Kosovës me Serbin është krijuar në dialog. Nga dialogu nuk doli as një marveshje tjetër përveç marveshja e vazhdueshme për një luft të re. E karizma e Borelit është aq minore sa nuk arrin as tibin të palët që ti nënshkruajnë marveshjet. Si lider i listës serbe, Borel parashikoj një luft në veri, nëse nuk bëhet asociacioni. Pse s'po parashikon luft në Serbi? Hajt parashikoj një luft edhe në Serbi, se dhe atje ka shqiptar. I frikson veç shqiptarët. Pse shqiptarët u dashka të friksojnë nga serbët dhe Joana Sjeltas? Merë masa ndaj qeverive, politikanve, që sabotojnë dialogun, jo ndaj qytetarve, ndoshko sabotuesit ti, lëri në vetmi, letë flasin vet me veta ta dhe kaq, e jo ta parashikosh një luft pa dhimt, që atje të do shqiptar fukarenj. Çka duhet thonë shqiptarët pas kërsonimit të Borrell? Aman, që e merë një krejt veç luft mos bëni, letë bëhet luft. Për të blerë kohë, Kryeministri Kurti e ka shkruar një vizion personal për asociacionin e serbëve. Vizion më të keq, s'ka. Aq i keq, sa çudip se nuk u pëlqen serbëve. Në asociacionin e Kryeministrit Kurti, disa herë përmenden të gjithë serbët, pra jo veç komunat me shumicë serbe, por edhe mëzi të gjithë serbët, bota serbe. Kryeministri thotë se identiteti serb duhet kultivohet. Vizioni i Kryeministrit Kurti u lejon serbëve të arrijnë qëllimet e tyre politike. Të gjithë serbët në Kosovë realizojnë të drejta dhe qëllimet politike, kombëtare, kulturore, sociale, ekonomike dhe të tjera, çka do të thotë dhe të drejta të tjeta, të bashkojnë me Serbi, e drejtër se cila dëshirë, qëllimet politike të serbëve dihen, ndarja dhe bashkimi i tyre me Serbin. Kryeministri Kurti ka përdorur shprehjen parashoh, nuk mund parashikosh me ligj. Ligji të obligon të parashikosh, s'të obligon askush. Pra kryeministri thotë të gjithë serbët duhet parashohin mundësinë e bashkëpunimit me shtetin e Kosovës. Kryeministri parashet disa herë gjatë vizionit të tij të asociacionit, dhe në një çast parashet më shumë se ç'duhet. I obligon të gjithë serbët që ta parashohin procedurën për të regjistruar në organin përgjegjës të qeverisë së Kosovës për administrimin. Pra ta parashohin, parashikojnë respektimin e kushtetutës.
Në vizionin e tij për të gjithë serbët, kryeministri Kurti thotë se ky projekt, asociacioni, duhet të personifikojë vendosmërinë e përbashkët të Kosovës dhe Serbisë që të mbeten të sinqerta. Demek Serbia është e sinqertë, veç duhet zotohet të vazhdojë me sinqeritetin. Shpreha e sinqertë nuk është politike. Sinqeriteti nuk është obligues, prandaj nuk ka ndarje të mirë, ka ndarje më pak të keqe. Duke ikur nga realiteti mund të shkosh aq larg sa as mos të dish të kthehesh më në realitet e as mos të duash të kthehesh. Post scriptum, nuk di më shumë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.